Vizionarët e Kjo kryevepra. Vizionarët e Shqipërisë. Shqipëria madhështore. Po kape, kape, kape. Ja. Kjo ka 5 vjet sy që e ka vu në mur. Edhe e, si e ka emrin ky? Ja ma me emrin me musteqe ky? Kujtim Gjuzi. Kujtim. A, ta hon kisha zemrën, se më thonë mu lut, sa e ke mi Kujtim Gjuzin. Po si se kom mik, më e kom vu të parin te vizionarët e Jo. kombit, e kupto? Po të shpallshin këto tash, Shqipëria madhështore. Po? Shpallshin Ha. Kujtim Gjuzin. Po, je Do ku i të ke, ishte para kryeministër, 5 jo, vjetëve. të ishte kryeministër. Po pse, pse ja kalon? Nard Noka ministër jashtëm. Nard Noka, mos e shihni, është kutia menjes, është mençuria popullore. Ndërsa burri që përfaqëso të gjithë inteligjencën dhe të gjithë qytetarinë e Tiranës është Dashej. Dashi, atë po pa dyshim. E vetmi Dashi do të jetë, do të jetë. E, tash i shikoj këto para 5 vjetëve, çka ka shkruajt vllai jot në përmure kur ti ishe ai shteti kapitalist. Pa Shikoj, ditun. shikoj, midis E midis fishte, Monës edhe Lulit. E, Për derisa ecin krah për krah, menje masia dhe paditunia, nuk ka për të pa hajr kur Shqipnia. Atë Gjergj Fishta. Atë morë ka vjet vjega. më parë. Tashi, e, tashi shikoj edhe këta që më duan shumë mu, shikoj. Syri, Zonë Zonë e e lirë, lirë, shikoj, shikoj. Lolita, Shikoj, jeta jeta është o qef, qef, se kjo panorama. Jeta është qef, e kupton? E, Shkaktari kryesor i stresit është kontakti i përditshëm me idiot. Albert Einstein. Ja kam vu midis Edit edhe kësaj. Kryevepër. Edhe Mona tu pa filxhonin. Mona ja mor shadika dhe shef mirë. Zonjës, a? Mona ta shef mirë. Pa, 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 pa. Shivi, shivi. Shivi, shivi. Iniciativa e masave e emulacioni socialist janë faktor vendimtar në zbatimin e detyrave kudo që punojnë. Punonjës dhe veprimtar të dalluar. Pamfleti, news bomb, koha jonë, korrupsioni, konspiracioni, inkuizicioni. E, kryevepër, e? E, Tos Lubonja, shif, se? shif, kur ka dal nga burgu Tos Lubonja, unë qaja me Çes Drangën, se kanë qenë bashkë të dy dënum politik. Pa. E më thoshe Çes, u qëndrimin që ka majt Tos Lubonja në E burg, se vërtetë. ka majt asnjë. E vërtetë. Po tani Po si Po, lujti tashi- menç ky njeri, po? Nuk e di. Nuk e di, Po edhe unë. si lujti E menç kom ky dash, njeri, e kom valla? dash. Po unë e kom dash, unë qaja kur e kom taku. Jo, mor, jo, unë e kom dash, e kom shkujt, e kom Po si mrejt. lujti menç ky Nuk e njeri? di, domthon ky, e di ç'm tha? E, Sa mu? Po Ti po më- Bushati që ka qenë një nga djem më të bukur Tiranës, më simpatik. Po si u shëmtu ky njeri mu? E? kush? Po shëmtu se po i Bushati. gjatë gjithmonë më shumë. Nipi shokut. Isni. Po leni më këto se s'më intereson. Po jo, më jo, më intereson. Ka qenë i bukurosh. Ore, ti jesh bukurosh do të thotë ke shpirtin e bukur. E, po. Tash i shi sa simpatik është ky, sa hap gojën shëmtohet. Si Nuk ka e mundsi? zgënjimi më i madh o Lubonja. Tash i duroj herë, duroj herë. Asi batutë s'ke thonë për këtë vllajin tem. Vllai tat. Ja ku e ke vllajin tem tu. Stilografi në dorë, penelat këtu. A tu vazhdu mirë kjo, asu tu vazhdu mirë Ky po kjo. ja ke thonë për atë aty, kjo Po i lene, kjo pra. i lujt mençme. Ha? Kjo i lujt mençme. Po atë e di më na thujnë e gjë tjetër. Merresh me gjithë kët Ha, tallava. po. E gjithë kët popull që ndërto. Ja ku i ke aty mbrapa, konspiracione, Ha. ku e diune, i thash Lubonjës si e po mi, mos si po mrokëm atë ti u çove me rrëzu Berishën me armë, thash 97-ën. Je dakord me këto, E tash do të ha? bishti. Jeni dakord se mos më ngatroni. Te paguan. Mos më ngatroni mbrapa. Te paguan. Jo, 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 afro, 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 afro. Ah, jo, afro, Jo, jo. afro. Të, e, afro, ja, të lutem. Të dy këta i pagu Sorosi, të dy këta. Mu më paguhet Rama. Tash ti, të gjithë tha që kanë njoftje direkte me Sorosin, të gjithë tha kaptinët e menshme të kombit që shifni këtu, e din që këta dy punojnë për Sorosin, e Pa, kanë mik ngushtë. pa, për Sorosin. Tani pini me të, e? Pa. Ndërsa mun, ndërsa mun Po ka, pse? ndërsa mun ka e Po pse e gallzo publikisht një më parë për Sorosin? Po, a gjetë Po pse e gallzo më? Pse e gallzo? Po pse e gallzo më zotni? Kemi Një ardhur gjë, ja një gjojmë gjë, pare të një gjë, Sorosin një në gjë, këmbë. një gjë këtu, se më thot pse e kallzo. Në qoftë se Gjergj Luca ka gjë, është që është njeri i lirë. Do ta kallzoj. Pa, edhe Do ta sekretin e madh ti dhe gjithë Tiranës, si Radio Marro Tirana. histori, marro histori. Ja, po çe që për Sorosit kanë marrë këto. Këto, këto që shpallkojnë Gjithë. Sorosin, Sorosin në ti i çojnë nëpër kurse. Po, ja, ja ku i ke. Ja, lekë ja ku i ke, Sorosit. ja ku i ke Edhe lekë nami Sorosit. na del neve. Korrupsioni, Sorosi. Ky Tash, tjetër a janë konspiracioni, aktuale, a Sorosi. janë aktuale këto Po, mas mesin kaq vjetëve? aktuale. E? A, mesin A janë aktuale po. këto? E? Edhe thojnë, E? një gjë, një gjë, e di pse e ka, e di pse i kalon Rama ka, po shi sa e ka hapin, mos i hap maloku. Vop! Vop! Ato!